Mirëmëngjes të gjithëve, ju përshëndesim drejt për së drejti nga guzhina më e bukur dhe më merreze. Në Report Televizion, jemi bashkë me Albanën për të gatuar... E thënë kjo? Edhe nga... Nga ne. Nga ne. Edhe nga ne, sot do të keni receta të shpejta, të shishme, edhe sigurisht që ekuilibrojnë, jo vetëm anën financiare tuajën, por pse jo, bashkëpunojmë së bashku. Me ambisat, gjithmonë që na shkruajnë, na sugjerojnë. Dhe ju falenderojmë që na ndiqni çdo ditë këtu në Report Televizion. Çfarë gatuajmë si recetë të parë, Albana, përpara se të kemi qoftë pule, kur të ndalesh tek një produkt do të tregoj pastaj edhe një pajisje unë. Të re, si gjithmonë. Që gjithmonë ti mendon për mua, të tjerët mendojnë për ne, po unë e kap faktin ti mendon për mua. Më lehtëson gjithmonë punën, siç është gjithmonë albana.al. Ua, e thashë edhe këtë? E thashë edhe këtë, s'kam të shë. Mira, atëre më lërë mua të mërë me këtë pjesë, me qënë se ti jetë pjesa jote të gatimi. Të albana pikale. Ti qëfar do lojgjoje që të kesh për të grirë, në vjen interesante pikale, me një pajisje shumë interesante, shumë të shpejtë, shumë të fuqishme, si që është kjo grirëse, e cila grin gjithë shka. Kur them gjithë shka, grin gjithë shka. Do të aporosisni nëse donit, ja u them çmimi nëse jeni të interesuar, numrin e keni të shënuar në ekran, 069 52 96 163. Si gjithmonë me një çmim të favorshëm, interesante pikalo e bën më të lehtë të pjesë, duke bërë dhe një ulje çmimi sot nga 50.000 lek, kjo grirëse, wow, kjo grirëse vjen me çmimin 35.000 lek. Do t'ju rendis disa karakteristika shumë të mira të kësaj grirëse, është 2 liter, është qelq, me një fuqi 800 watt, me 2 nivele fuqie, mjafton të përdoret me pulse, dhe pulset janë këto, mund të grini në të fruta, perime, fruta të thata, mish, fileto, pule, fileto, mishi ku duhet, fileto pule, fileto mishi kubik, gjithmonë mishi duhet të jetë në kubik për ta grirë. Mund të përdorni pikërisht me pulsim çdo gjë që ju do të grini dhe kjo grirëse do të gri gjithçka. Me një cilësi fantastike, mund ta porosisni që nga ky çast dhe mund të tregoni që keni ndjekur rreze dielli, keni parë këtë grirëse, nëse grirësia juaj e parë është prishur, nuk funksionon, ja ku e keni, ne ua sillim kaq shpejt, kaq thjesht, me një çmim të favorshëm, gjithmonë nga interesante.al, me pajisjet më interesante në treg. Ti çfarë do të grish këtu, me qënë se unë nga trove jo, me atë pjesë? Unë të gjithën, po shikoj e thashtë të bëj, veç pulën, veç qepën, absolutisht, pra, po vendosë qepën, Niki? Dhe jo më kot janë me dy, niveli parë, niveli dytë. Për mishën e pulës, niveli dytë. Pëlqen që është qelqë, ka thika të mprehta, edhe që kemi mundësi të grim gjithë shka aty, edhe frutët thata, ma dhja edhe akulli nëse... Ku janë thika të mija, ku janë? Ku janë thika të mija? Unë të rodi e këtu. Edhe është dhe gogja e madhe, se kjo na ndihmon shumë që të mos hedhim një... Si që jemi mësura me grirëset e zakonshme. Po duhet thënë që është një nga pajisjet më të përdorshme, më praktike, më të përdorshme në shtëpi. Gjithë shka që mund të grirë... Praktikisht qelë që është të ndihmon shumë në larje, latë, në sodën, latë, pa tjetër me larsin. E ditja të formulën me pulse, a? Po, po. Me dy nivellet e shpesis, nivelli parë, nivelli dytë, që mund të shojmë këshu në kapak. Kam shtypur nivellin e parë, tani kam shtypur nivellin e dytë. Ka që më duhet? E ta bëra që e për nuk didëm, më thështë që të duhet ka që imët. Jo, pa shku më duhet, sepse kemi qoftet, qoftet e pulës, pa tjetër. Të grirë shumë shumë imët. E përmojnë të sa shuti, edhe përserisht këtu dë vendosim. Dhe për shpesh-shpesherë edhe supën, nëse duam kremoze, e hedhim aty për familjen për të veshjit stanë. Nuk bëj fare shpëlarje, sepse këtu më duat sërisht. Po, po, nuk e shpëlajmë, tani do të shtojmë edhe... Edhe copat e mishit. Do t'i shtojmë copat e mishit të pulës, fileto pulët, të prerë në kubik. Beso e ke prerë në kubik të gjitha filetot, që të kemi mundësi të bëjmë atë brumin që duam të qofteve. Dhe ju vazhdoni të aporosisni nëse ju duhet pa tjetër një pajisje e fort, grirëse e fort, që grin gjithë shka, interesante.al, si gjithmonë me ne, për t'ju ndihmuar sa do pak në guzhinën tuaj. Sa e fuqishme. Pak e preka direkt e mori atë fiktit për para. Tek dyshi, nëna duhet atë sërisht tek dyshi. Tani, me qënë se kemi fileton, pa tjetër që do tjetë me një pushim më të madhe, tek dyshi që më njështë të gjithë shka të... Ja, një sekundë se... Okej. Ja, tek dyshi tani. Ne duke bërë mua betë të gjithë shka do të grijet, që tani? Dhe, ty du të përdorës tani direkt për brumin e
qofteve të tua. Sa pullaj, nuk shkoj të thapi. Frutat e thata, gjithë shka. Ti stopoj tani, bo. Kam dhe frutat thata, më sumë rëzit. Okej, po në ditut në vim, jëtë gjitha sot. Kam dhe frutat thata, kam qëfar të duash ti. Nëse kjo është lodra jo të ere, si kur se do jetë dhe i një. Pa isi ere të gjithë, ua ne jemi të gjithë kurioz, kur e shtartë shojim se qëfar si e lë interesant e pikallon në të rëzën tonë, që ti e u sugjerojme dhe ambisave 35.000 lek. Shikoni pra, gjdoj gjë që për cilet nga reze djeli, vjen me qmim të favor, shumë gjithmon e merni me ullje këtu në reze djeli. Qmimi ka qënë 50.000 lek, sot e përfitoni me 35.000 lek. Në 069, ma shtë tregoni dhe një numrin e ekran që për ju që pa tjetër mund të merni shënim dhe të dëgjoni pikërish edhe nga ne, që ta porosisni, pa tjetër mund të shkruani në rjetet socialet të interesante, pikalo, 52-96-163, në numrin që shiet në ekran, mund të bërni tuajën nga këtë qast. Ne do të përgatisim qofte, do të shorën tani dhe recetën në ekran, se qëfar përmban kjo recet të qofteve me mishpule. Me mishpule, shëqëruara me perime, patate, karota, speca, dhe gjithat mirat, dhe gjithat mirat që ka kjo tryez që është në përdiqëmëri. Atere këtu. Të lezojmë një recetën, për qoftet 500 gram mishpule, një qep, 3 thelpinj hudhër, 2 feta buk, një tuf majdanos, një luk supe spec i kush, një vez, krip, piper dhe nene gjik. Për perimet në taf, që do të shoqërojnë bashk me qofte, do të kemi 2 patate, 2 karota, 2 speca jeshil, një filxhan qaj bizele, një filxhan qaj salc domate, krip, piper dhe vaj për skuqe. Më fokusoni pak mishin të një, oqa ka pakun, për të treguar se qëfar i punon dhe qëfar i bën mishit kjo grirëse. Odhëm, e provuam sot taze, thëminen, për herë të parë. Dhe shifeni, mi jep një luk që të tregoj se si e grin mishin. Mene me dorë gjitha. Direk, dhe të shtojmë këtë masë. Gjithka, këtu kujdes të thika, është grirë për mbrekulli. Shifeni? Edhe duhet bërtet? Pra, merëni ato copat e mishit tull, mjafton të jetë mish tull, kuptohet, i prisni në kubik, dhe në shfardulloj mish të grirë. Dhe në shfardulloj mish që juve ju kanë gelur, kjo është dhe me mira, shfardulloj mish që juve ju kanë gelur, mund t'i vendosni atje. Êshtë tepër e fuqishme, shifeni. Qoftet, në mishrat të ndryshëm kanë akoma dhe më tepër shije, duke i vendosur edhe pak fare djam. Tani këtë masën do e të razova, sepse mishi mori dhe këtë mbetjet që kishte lënë qepa. Shumë mirë, sepse duhet. Unë edhe hudrat mund t'i kisha vendosur atje, po për mos t'i heqet e vlerat. Mirë, ja shtojmë 3 thelpinj hudrat për pak aromë. Sepse edhe hudrat shkojnë direkt me qepën në grirje. Pra këtu grim qepën, grim edhe mishin. Të duhet më pajisja? Jo, nuk më duhet. Oke. Shumë kollaj do të shpëllajmë, është qelqë, është 800 watt dhe me këtë kapacitet, me butonat që ka, nivellin e parë, nivellin e dytë, si pas fuqis që ajo ka, ju mund të grini edhe produktet që dëshironi. Shifeni sa e këndshme është për të patur aty në cepin tuaj të guzhinës. Me këtë shkëlqim, me këtë qelqë, ka dhe pamje shumë të bukur, faktikisht për të mos e futur poshtë dollapit kur në ndodhë shpesher ose brënda që të mos duket, por edhe aty si për guzhinës që ndronë mrekullisht bashkë me pajisjet e tjera. Shtojmë edhe vezën tonë Beata, si gjithmonë në gjdo brumë qoftesh, është ajo që lith të gjitha produktet. Ti e shtonë vetëm të verdhen? Vetëm verdhen. Mirë, e shtojmë dhe të verdhen aty. Të bardhën absolutisht nuk e hedhim, asgjë nuk hidhet në guzhin, por e kalojmë të këtjesa tjetër e kujdesit për vetën, sepse duke ditur se sa të shëndetshme janë vezët Beata, të qeshi fytyra, sepse e përdorë shumë mirë Albana të bardhën e vezës për fytyrën. Por e vendus nuk qesh do të. Sidomos, po, se përjetë tipa të ngrirjen e fytyrës, sidomos për fytyrat me ndyrë e bardhën e vezës është mrekulli bërë, se shumë e mirë. Tani, punojmë. Niki të lutë, më dhimo tek kripa. Pra, ka që sheqerë. A, ke një maj farë të vështëm me sheqerë. Po, edhe pak më shumë. Po. Dhe gjusë me nasaj kripës, gjusë me nasaj kripës. Oke. Shtoj, shtoj, e shumë gjithë, kaqë. Aqë, një lukë është, një lukë supë është, këshu nuk është se... Këtu. Nëse mos të duhet dhe përperimit, po të alo dhe pak. Unë do të shtoj dhe pjesën tjetër të bukës. Perim.
hodhëm piperin tani, pra kripëm piperin, të verdhën e vezës, mishin e pulës, filet ose pulës, i trazojmë qepën e vërimët. Kjo mas duhet lënë në frigorifer. Të qëndrojë të mpikse dhe ta kemi mundësim për ta skuqur më mirë akoma. Shtuam tani dhe disa... E mirë e mirë vësh që... Gjethe majdanozi. Të qëndrojë pak në frigorifer, sepse është ende e butë. Ne meremi me perimet, ndërkohë që masa që ndron pak në freski. Kujdesemi që... Me një qese membran. Kemi aty membranën, ja kam këtu. Kemi këtu. Një membran, një telefon për të mbuluar në mënyrë që të sigurojmë që as aromat e pakëndshme nuk përzien në frigorifer, por edhe produktet tona që ndrojnë të sigurta, të freskta. Perimet, gjellët që mund na kenë tepruar, keni nevoj për tasa me kapak, mjafton kjo membran plastike e cila i mban shumë të sigur ta perimet, mbulon gjithçka, sigurisht që nuk përdoret për temperatura të larta, por në ngrirje mund ta vendosni patjetër dhe në fresk. Rimet gjithmonë vjen me cilësin më të mirë, për shafoni cilësin, për mes të gjitha produkteve që na duen në guzhinën tonë, që të letra e pjekjes, letra aluminit, membrana plastike, qeset me zinxhir të rëshkitshëm, ku mund të vendosni edhe perimet, edhe produkte të ndryshme, kozmetike, zëmos kur jeni në udhëtim, apo produkte që mund t'i merrni me vete, janë shumë të sigurta, dhe vim pa tjetër nga Rimet në çdo supermarket, mjafton të zgjidhni këtë emër dhe do të kënaqeni jo vetëm me cilësinë e produkteve, sepse ky është një emër që operon jo vetëm në tregun shqiptar, por edhe në tregun evropian dhe dihet se sa bariera apo sa kritere duhet të plotësojë një kompani që të tregtojë jashtë. Rimedia ka dalë me cilësinë dhe me një raport shumë të mirë për tregun tonë edhe për se takon çmimin. Faleminderit Rimet që jeni në rrezë diellje. Atëherë po e vendos në frigorifer sikundër tham brumin e qofteve. Dhe fillojmë me perimet. Pasi perimet, pasi perimet ne i kemi qëruar, pastruar, larë, shplar, në të gjitha proceset që i duhet perimes sekundër dhe frutit, unë i kam marrë dhe i kam skuqur në vaj të bolshëm. Pra, patatja, si kurse dhe karotja në vaj të bolshëm. Këtu unë kam specin. Speci e shilë që unë e kam prerë në rondele, të japë një ekzekutim të pakët, sepse speci nuk do shumë skuqe, sepse lëshohet shumë më pas. Lëshohet, jo se ka tull, por nuk ndjejm shijen e specit. Nuk ndjejm shijen e specit. Të këtu do t'i lëm pak, unë do të marë tavën. Që ti vendosësh perimet. Që ti vendosë perimet. Pra të gjitha perimeve ju kemi dhënë një kaurdisje të lehtë për para se të vendosen. Duhet një skuqje, pse? Për të vetëm arsye, qoftet e pulës bëhen shumë thjeshtë, bëhen shumë kollaj. E kemi parë dhe në proces termiku, ne duam ta kemi qoftë në zgarë, qoftë, ne na duhet shumë pak. Pra është mishi që do më pak minutazh dhe qoftë, dhe kjo pjesë e bardhë e mishit të pulës, vëndë të artikuloja mirë të pjesë, është njësoj si pjesa e bardhë e karkalecit. Sepse dhe karkalecit vërtet ka pjesën mishtore, por dhije që ka atë koracër e there, dhe pra ndaj e sqaroj. Ka blerat e njëta? O, zot, qa po them sot, unë, qa po them sot, në duke se kam hyrë një fush të gabuar. Por i me Albana të tigani, ri me të tigani, ri. Ka blera shumë të mira, ka blera shumë të mira. E gjithanshme, e gjithologe. Jam. Lërua të tjerë me këto blera, që kanë se cili produkt. Letë mbajmë blera të guzhinës tonë. Apo dhe ti doktor Google. Je dhe ti të këto kategoria doktor Google. Zdo aty dhe janë të vërtet atë gjithë. Jo, për vetë fakti që unë kam punuar 2 vjetë shefë guzhinë në ushimet e shëndetshme. Jo tek pjesa e guzhinës, di aq blera vetëm sa më lejohet mua, kaq. Jo, më tepër, jo. Më tepër jo, se do kishe pas taj tjetër titull. Si të gjithë ne, pra, nuk është se... Këtu unë tani... Marim nga profesionet e të tjerve. Këtu unë tani... Tjeshtë i referohemi, po. Tek speca dështoj pakës fare krip. Po, merë pa krise e përfunduam të gjithin tek brumi. Është një shpreje, kushe do kripën shumë. Ma, kushe bën gjithë dhe kripën. Do dhe mami shumë.
Unë e di ndryshe, po. Base... Ajo ndryshe ashtë. Mirë. Ajo ndryshe ashtë. Këtu? Dhe më thonë, ti bëj me inkas të kripura që të na besojnë. Do shëmë dhe specat. Po mi qoftë, direkt do t'i pjekim, nuk do t'i skuqim në t'i zanë. Do t'i kalojmë në skuqim. Po, prandaj dhe unë. Bra, pra, fillimi do t'i... Ne, po të duam, se ndryshon kjo pjesë, ne po të duam, i shtojmë vetëm ujë, po. Dhe nëse dëshirojmë, ne shtojmë salsë, e pak fare salsë të kuqe. Që? Po në shtojmë dhe salsën e kuqe pak. Pra kjo është gjithmonë duke lënë në bazë të shijes tuaj. Duke në shumë gjyra të bukura, edhe për syrin, kjo recet sigurisht që do të jetë shumë e preferuar për gjithë familje që do të ndihë, dhe mos ato anvisa tona që e kanë këtu, do të shtojnë në fakt të pjesën e... Erza, shumë shumë pak erza. Kurimit të pjatës, që rodhe nga erzat? Pra, shtova pak, ju po të doni mund shtoni bjozë, majdanozë. Tani shtove piperin e kuq edhe... Shtova piperin e kuq edhe në gjik. Edhe në gjik. Edhe po i them, a thë që ku pejmë bajë sekret për vetën tima, u e keni para si shkur doni të gatuani një qka të mirë dhe nuk doni të athoni të qinjës, ose kush ka ardhur në shpi, edhe atë pjesë e mba një sekret. Po, unë jam këtu për të treguar, ose më sakë për të... Si gjitha, pa dorashka. Pa doreza, dhe për një kam e qërë doreza, pa tjetër, të marim njëshin e... Po, po, jetë ashtu të asilë. E grishin e kemi vendosur në frigorifer, për të qënë pak një masë më kompakte. Ka që pak e lanë, mund të këshim lënë më shumë. Shumë pak e kemi lënë, por s'kemi në qëfarë bëjmë. Të shpresojmë që të mos. Sëpse edhe koha... E marim me lënë. Po erza. Unë po të dua. Mund të shtoj. Ju keni recetën... Pra mund të ashtoj edhe gjatë punimit, kërë punuam në fillim brumit. Për t'i dhe në kohë. Edhe... Sepse erzat gjatë kohës që ndrojnë tek brumi dhe ne vendosim ato në frigorifer, ato lëshojnë gjithë potencialin e tyre të aromave, gjithë vlerat shkëmbejnë me njëra tjetër në bashkë me produktet e tjera dhe bëhet një shije unike. E njëjt me të gjitha produktet. Ani do të japim pak formën. Mrekulli do ishte që të kishte goxha minuta të që ndrojnë të brumi, sepse a i bëhet më solide dhe qoftë të hapen më kolaj. Dhe sigurisht, për si ato do të punohen më mirë, do të skuqen. Arsyeja e qëndrimit në frigorifer është që ato të mos, jo vetëm të mos ngjiten, por edhe të mos hapen. Ne e provojmë, i bëjmë, i japim një formë. Masën, gjysmën e lugës. Okej. Nxejmë fillimisht pak vajnë, se e kishim të nxejtë. Është nxejtë vajnë, pra gjysmën. Okej. E kësaj masë. Atëherë, pse bëjmë vetëm qofte të vogla gjysmë, duke patur parasysh që perimet tona janë, kanë kaluar atë procesin termik, në furë nuk do të qëndrojnë shumë, da edhe qofte të bëtjen të vogla që të piqen sa më shpetit në të njëtë nko me perimet e tjera. Sa të filloj procesi skuqes, le të bëjmë një përmbledhje të gjitha produkteve dhe ne jemi drejt për fundimit të kësaj recetet të parë, kemi edhe dy recetat të tjera si çdo ditë, kështu që le të rendis produktet e qofteve në tavë me perime, të shëqëruara me këto perime, qofte pule, për qoftet përdorëm 500 gram fileto pule, një qep, 3 thelpin hudër, 2 feta buke, një tuf majdanoz, një luk supe spec i kush, një vez, krip, piper, nenexhik. Perimet në tavë, 2 patate, 2 karota, 2 speca jeshil, një filxhan çaj bizele, një filxhan çaj salc domate, krip, piper dhe vaj për skuqje. Kjo është receta jon e parë, nisëm fillimisht me grirjen imët të qepës, grirjen imët dhe shumë but të filetos të pulës, në grirësën tonë të re, e bëm inaugurimin e saj me këtë recet, shpresojmë që të na ketë dalë shumë e mirë, shumë e shishme. Pra, sa po qoftet të zbardhen, dhe më thonë, me këto e kuptojmë që ato janë gati për... Të këtu. Pra, e gjithë kjo masë, unë zëbit gjithë masën, po, s'ka nevoj fare në gjeshjen.
Shiko, me atë mas, ne sigurisht bëjmë dy receta. Të parën me perime, me gjysmë tjetër të brumit të qofteve, sigurisht. Me pure. Mund ta bëjmë me pure patate. Shumë mirë me bizele. Me bizele, po. Në recetën tjetër që un kam me patligjanët shumë mirë. Po. I qëndron më së miri sepse është quajtur edhe patligjani që është mish që ne gjejmë tek perimet. Sa ka të brumit mishtor. Po. Ja kaq do t'i lëm këto këtu. Edhe të bëj dhe një, edhe një cko. Edhe një cko. Ja kaq. E largojmë pak. Mjafton që të vizim pak tiganin, që të na marim pak atë ngjyrën që dua. I vendosim si për tavës tonë. Çfarë është receta tjetër, Albana? Kemi një ëmbëlsirë me hurma. A, do bëjmë ëmbëlsirën. Kishte ngelur, dhe gjithë kohës, që hurmat e frigoriferit. Të ngrirjes, po. Ashtë që si kanë futur në asnjë recetë. Edhe thash sot, ti vendos tek receta. Po. Deri sa mua, ja, zbardja ka filluar, ka që më duhet, nga ndë njëherë kërkon edhe vatra që unë ta marrë me të mira. Ja, pra, thjeshtë ato të lidhet, sa të më pikse sa të lidhet, pak, sa të lidhet pak, se mua nuk më duhet të thjesht, mos të ngjeshet në tavë, edhe ja ku është, dhe ja ku i kemi. Okej, okay, sa po t'i vendosim gati. Në tavë, ne do të shkëputemi ja. Për hapsirën e reklamave që të bëhemi gati për ëmbëlsirën me hurma. Me hurmat të cilat i kemi patur në ngrirje, që pasi i kishim me sezoni, ku mund të gjënden dhe në dyqane, në supermarketet të ngrira. Ju mund t'i keni në frigoriferin tuaj, shkrijini pak, nxirini besoj 2 orë mjaftueshëm është për t'u shkrirë, dhe kjo është tava me qofte, me perime. Po. I vendosim tani në furr. Po, vendo një sheshim. Një përshtatje të mirë. Po. Ja të ta tregoj tani se si ka dalë. Ta mishu gjoksin edhe mish me vitë të përtar. Jam shumë e sigur që ta gatuash shumë mirë, edhe që do t'ju pëlqej shumë shia. Shumë mirë, të ishe vetë. Shife? Shife si del përfundimi? Dhe kështu ta bësh dhe ti sot. Të pëlqen? Të lumshin duart, moj Albana. Shumë pak. Shumë pak. Edhe një salat të stinës, edhe e gjithë familja kënaqet. Po, ne si veta e më të të njëmë, jam kërë të njëmë. Faleminderit shumë që telefonove. Kalofsh një ditë të mirë.